Mali Roraima ndodhet në tre këndshin e Venezuelës, Brazilit dhe Guajanës dhe është pjesa më e lartë e zinxhirit të Playas Teupian në Amerikën e Jugut. Pika më e lartë Maverick Rock është 2810 metra mbi nivelin e detit. Mali shtrihet në mburojen e Guajanës që ndodhet brenda parkut kombëtar në Canaima dhe besohet të jetë një nga formacionet më të vjetra gjeologjike në tokë, afërsisht 2 miliard vjet. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Edhe pse studiuesi anglez Walter Railhey shkroi për Roraiman në fund të shekullit të 16, ajo asnjëherë nuk është eksploruar. Ka shumë mite dhe legjenda për të, ndërsa një rol të madh luan fisi indian Pemon. Gjithashtu vetëm 10 vjet më parë, nisën kërkimet në murat e shpellave të tij misterioze, ku janë gjetur stalaktite të pazakonshme. Në Roraima, shirat bien pothuaj se çdo dit, duke e bërë atë një shtëpi për një numër të llojeve interesante të bimëve dhe kafshëve. Në vegetacionin e ullët mund të gjendet bima mishngrënse, heliamfora, këmbana delikate si dhe bretkosa mbrojtëse. Besohet se ky mal dhe rrethinat e tij spektakolare u frymzuan nga historia popullore e fantazisë shkencore të botës së humbur, të dinozaurëve, të lëshuar nga Arthur Conan Doyle në vitin 1912. Sot ky mal është një destinacion i preferuar për udhëtarët dhe entuziastët për alpinizëm. Edhe pse rruga drejt platos është e shënuar mirë, është e lehtë të humbasësh në shtigjet e shumta që mbulohen me re. Për këtë arsye nevojitet të paguhet një ciceron lokal në Paratepui, nëse planifikoni të ngjiteni në Roraima.